Mirë se u kthyet në program, jeni duke ndjekur ABC në mëngjesit live si çdo ditë tjetër në ABC. Dhe tani do të flasim në fakt për një film, një silent movie ose një film të heshtur ose film silent quajeni si të doni, i cili në vetvete, edhe pse është silent, ka një mesazh shumë të fortë dhe shumë domethënë, sidomos në shoqërinë shqiptare një herë që nuk diskutohet që her pas here vuan nga këto problematikat racore, këto ndarjet, paragjykimet e tjerë e tjerë. Kam në studio, po i marr gjërat me radhë, do ta kuptoni rrugës. Kam në studio sot Eralda Mazrekun, grafik designer, mirëmëngjes Misera. Mirëmëngjes, faleminderit shumë. Faleminderit që jeti sot në studio dhe faleminderit që jeni në studio Matias Ndini, regjisor. Faleminderit. Mirëmëngjes. Situam mirëmëngjes, jo. E kemi problem. Kam pra filmi heshtur. Ah, po mirë, po filmi heshtur, po jo intervistë heshtur. Film pa z. Film pa z. Okej. Okay. Po pse bëra ndonjë gabim kështu? Jo, jo? Silent. Silent. Kemi sa më afër shipës. Okej. Okay. Po fillon kryzojnë tash për çfarë? Nuk ka problem. Le të na kryzojnë, nuk është e rëndësishme fare. Na kryzojnë sepse kemi një mesazh shumë të rëndësishëm për të dhënë sot. Kjo është të kryefjala. Ju e dini që ditën e shtun ka qenë dita ndërkombëtare kundër diskriminimit racor dhe pa diskutim që është bërë ky film, trailerin e cilit do ta shohim në këtë moment. E ndjekim pak bashkë, më pas do të kuptoni se për çfarë po flasim. Shumë të bëj një rregullim të vogël nga ajo çfarë thashun pak më parë, ka qenë dita e komunitetit egjiptian, praktikisht jo e diskriminimit, por kur flas për komunitetet mua gjithmonë më vjen në mendje diskriminimi se fatkeqësisht ndodh kjo gjë. Tani i marrim gjëra shtruar, flasim pak më ulësisht, do ta nis me Eraldën, si lindi kjo ide, kjo nevojë për të patur një film për të bërë këtë realizim, pse? Para shumë muajsh le të themi, për pothuajse në shtator tetorin e vjetshëm, më kontakton edhe ajo që sot le ta quajmë që është nisma e projektit, që është zonja Reglisa Lami, i përket faktikisht komunitetit egjiptian. Okej. Më kontakton për të bërë diçka lidhur me këto komunitete. Në fakt nuk është se kisha informacion të zgjeruar, nuk kisha statistika, nuk dija se çfarë ti vija, me çfarë ti vija në ndim, kështu që vetmja gjë që mendova se mund të bëjmë më mirë ishte një skenar letrar që më pas ta vinim në jetë duke bërë një video sensibilizuese, një film me metrazh të shkurtër apo çfarë do që ne ta quanim. I bëra skenarin letrar, mbeti shumë e kënaqur, ishte shumë i bukur dhe për fat të keq aty në atë moment nuk mundem që të gjenim fondet për ta vënë në jetë. Dhe realisht nuk ishte gjëja më e bukur, le të themi, nuk sepse mbështetja askush. Absolutisht fare. Dhe sidomos kur bëhet fjalë për një tematikë të tillë që të gjithë kanë ndjeshmëri, të gjithë duan që të shohin diçka ndryshe nga ajo që zakonisht shohim. Nuk na mbështetja askush, mbeti e heshtur, ashtu si edhe filmi Silent Movie. Mbeti e heshtur si gjë për një kohë të gjatë, por në fakt mbeti e heshtur vetëm në realizim, sepse gjatë këtyre muajve të dyja ne po mendonim si ta realizonim. Sërish ishim pa mbështetje, kështu që pas disa muajve nga shtator tetori i vjetshëm, jemi këtu ku jemi sot që tham, okay, do ta marrim vetë si iniciativë dhe vetëm për të vetmen arsye për të qenë në ndihmë dhe për të qenë për krah të këtyre komuniteteve. Vërtet neve nuk na erdhi në ndihmë askush, por të paktën ne të bëjmë diçka sa më të vogël. Ta fillojmë ndryshimin nga vetja, le të themi. E kuptoj, pse shikon të nevojshëm, çfarë ka me këtë komunitet, çfarë ndodh? Nga ajo çfarë ti ke parë, nga ajo çfarë ti ke studiuar për të bërë edhe skenarin, nga ajo çfarë ne shohim për ditë. Unë nuk mund të them normalisht që është racizëm i pastër, sepse racizmi i pastër
nuk ekziston këtu te ne. Por mund të themi fare mirë se është i diskriminojmë në një farë mënyre, i paragjykojmë, kemi ato stereotipet, ne i kemi pranuar në shoqërinë tonë në fakt, por gjithsesi është prapa ajo bariera që ne kemi midis nesh. Kemi një lloj bariere, realisht. Kemi një lloj bariere, një lloj paragjykimi. Okej, nëse nuk flasim për brezin ton, një brez akoma më i vjetër patjetër që i ka madje edhe më të theksuara. Për fat të keq, i ka. Po nga vjen kjo? Jam kam qenë gjithmonë kurioz për ta ditur. Çfarë ndryshimi bën në ngjyra e lëkurës tek një njeri? Realisht nuk bën as edhe një lloj ndryshimi, sepse në fakt mund të them fare lirshëm që siç ka persona nëzoinza negativ, apo që nuk janë influence mirë për shoqërinë të pjesës tjetër shoqërisë, pra jo të komuniteteve, ashtu ka edhe ndërta. Por problematika ka ekzistuar gjithmonë që ne kemi dashur mos t'i paragjykojmë, mos t'i diskriminojmë, dhe momentin e parë që kemi realizuar një dokumentar apo diçka tjetër lidhur me ta, çfarë kemi paraqitur? Kemi paraqitur atë pjesën që tek ata nuk shkon. Kemi fokusuar këtë target group dhe në këtë target group kemi zgjedhur pjesën pikërisht që çalon për të bërë atë balancën, pra që këta janë kështu. Jo, ata nuk janë ashtu në fakt, nuk janë të gjithë ashtu. Nuk janë të gjithë nga ata që le të themi shfaqen në rrugë duke lypur apo në pozicione pune jo të konsiderueshme. Ka nga ata që janë shëmbuj jashtëzakonisht shumë të mirë dhe shumica e tyre janë absolutisht familjar shumë të mirë dhe në të njëjtën kohë me pozicione pune shumë të mira. Prandaj pse duhet shfaqim atë që nuk shkon? Pse duhet shfaqim negativitetin? Pse nuk duhet të bëjmë paralelizmin, po të shfaqim atë disbalancën që ne kemi? Jam shumë dakord me ty. Në fakt ky film me Ajsa Pash unë nga Tralja dhe nga Copsa që Pash tregonte komplet tjetër gjë. Jemi mësuar që projektet e tilla vizuale për hir të diskriminimit të nxjerrim, siç ta realta, nxjerrim pjesën më negative që tam timshojmë të shuat, ndërkohë që ky film kishte komplet tjetër gjë si koncept, ka barazim. Dhe kjo ishte e bukur. Matias tani si regjisor i filmit ke ndërhyr goxha për ta transformuar në një film të heshtur, një film pa z. Në fillim nuk ka qenë kështu koncepti, pastaj e ndryshove. Pse? Jo, ideja ishte që ku më prezentuan nga tetori në janar, ishte nga fërsi gjysë viti diferencë, normalisht pata dhe kohë të... Ta përpunoje. Jo të vetëm përpunoje këtë, po edhe të vëllosha vetë në skajtë të punëve tjera që kisha, normalisht. Po që kur mu dha, do më thënë, e përjetova si film. Unë jam partizan, ndoshta prej mësimeve që më ka dhënë Indjeri Kristaj Shmitro, se atia dedikoj profesionën gjithmonë, e them këtë. Më kam mësuar gjithmonë që filmografia... Na humbi edhe një tjetër diamant i rëndësishëm i kinematografisë shqiptare, po? Filmografia ka qenë fillim me zë, pa zë dhe me figurë. Që këshu, më thënë, është shumë e veçantë për mu që në këto kohë që jetojmë, bëjë diçka pa dialog, bëjë diçka pa narracion, sepse normalisht është shumë e vështirë që popullësia nga TikTok, nga shumë trysnit të tjera, të shofin si të bëshme një gjë pa zë. Diçka që tjetë vetëm pami dhe dojtë e vështi që edhe me Eraldën folim që tja transmitojmë njerëzë. Eralda donte në fakt që të fusim një shpreje dhe ishe goxha normale si ide dhe mund pëlqeju në fillim, po pas e thash bëm Silent, a lejmë Silent dhe i në fund, që po e morëm riskun në i farë mënyre. Nga ana tjetër, skenari mund pëlqeju shumë e vështirë për mua që të merë me skenari në dikuj tjetër, duke qenë se kam arru vetë regjine dhe shruj vetë skenar, po ishe nga to skenari që mund pëlqeju shumë. Edhe thash do ullë egon e madhe që kam, edhe do bashkëpunoj. Jo, ishte zgjedhja më e mirë që bëra, pavarësisht se dy muaj unë thash nuk mbyll projekti. Shiko, dua të pyes, a është e vështirë për të krijuar një film i cili flet vetëm anti-imazhit, pa tekst fare? Në ditët e sotme, do thua është i Alban, filmat e parë kur është krijuar kinematografia, kështu kanë qënë, pa tekst, ose fusin vetëm pak tekst të shkruajtur, po... Kujtojmë këtu filmat e Charlie Chaplin, për shumbull. Por në ditet e sotme, kur ke një fluks kaq të madhë informacioni, tekstesh, në për rrjetet sociale, filmat tani, skenaret janë të stërgjata, me shumë tekst, me shumë batuta, me metafora, me... Kujtë unë, ishte e vështirë që metaforat, me që përmënda metaforat, ti përktheje në anë vizuale, metaforat që mund t'ishin në tekst, ti ktheje në anë vizuale. Kjo ndoshta është edhe se thirje për regjizorët e rinj që po dalin nga akademia. Unë e që e shfridzim resursës, që do thot, jo vetëm resurset që ke në set, jo vetëm resurset që ke në staff, po edhe resurset mendore që
duhet parashikosh që do kenë masa e gjerë. Normalisht masa e gjerë e popullsisë është derivuar te pjesa hollywoodiane, te pjesa e krimit, te pjesa e pistoletës, te pjesa aksionit, që ka shumë dhe normalisht duhet dialog. Duhet dialog sepse nuk shpjegohen dot gjitha kur ke 7 kate për një grusht. Kupton 7 plane për një tek grusht që hidhet. Po. Në këtë rastin ton, shfrytëzimi i resurseve është që është ai etydi që ne na ka mësuar që në vit parë në regji që bëj një histori me 5 foto dhe nëse një foto hiqet dhe historia s'ka kuptim e ke bërë mirë. Domethënë që nuk ke plane të shtuara kot. Okay. Kjo ishte edhe ideja domethënë me Silent Movie praktikisht, që po të heqësh një nga ato shote, normalisht që shotet përsëritura kapet te pjesa fëmijëve për ta bërë pak më epos pjesën e asaj që do të tregojmë. Po duke marrë si sekuenca, se cilën po të heqësh njërën nuk të ketë më kuptim, sepse është rritje graduale një personi, e dy personave në këtë rast. Në dy personave në këtë rast. Pse nuk u publikua filmi të shtunën? Tere, përveç pjesës... Sepse i takon të fiks, duke qenë se është për komunitetin egjiptian, normalisht i takon të që të publikohoj atë ditë, kur ishte dita komunitetit egjiptian, po... Debati që kishim që në fillim, ishte që të kishim 3 ditë xhirime, jo më shumë, që të filloni montazhin. Se dhe montazhi normalisht ka pjesën e vetë dhe është për mua shumë kryesore, mos e më kryesorja, se mos për këtë njerë. Dhe u la që të postohet shtunën, sepse ishte dita eksakte. Të martën, ne postuam coming soon apo posterin, nuk e më mend, dhe pam që mund kishe goditur më shumë posterit e njerëzit, po mos kishe qenë Big Brotherin në dark. Dhe të njëjtën që bëm dot shtunën, tham po e postojmë të dielën që njerëzit janë pushim. Dhe ta... Domethënë nuk e postuat sepse kishit frikë se ishte Big Brotheri. Po, do më falë, është edhe për qesh edhe... Ja, është për qesh. Të të shofësh, domethënë që ne bëjmë një diçka që mendojmë që është e mirë, mendojmë që godet një pjesë negative të shoqërisë për pjesë e paragjykimit, dhe në poshtemi nga një pjesë që vetëm paragjykon. Nese, mos t'i futi bjati bua vetë, mua më bëshu për shtipje. Mua më bëshu për shtipje këtë gjeja. Nese, Eralda, duat të pyes, e knashur nga rezultati? Realisht jam e knashur. Po bëj një kritik drejtë një punë. Jo, realisht është bërë një punë e mirë. Është bërë një punë e mirë. E kisha merak në fillim, sepse unë nuk jam nga ato që pranoj letë themi, ashtu si edhe Matia si uli egon edhe ti, edhe unë nuk jam nga ato që pranoj letë të ndërhyjet në ato që ka unë bëj, kam besim. Nga eksperienca të asem skenaristët janë njërësit më egoist në skenarin e tyre, në pjesën e tyre, nuk duhet prek një asë gjë. Êshtë hera e pa që unë kam pranuar bashkëpunim në këtë pik për të më ndryshuar element të ndryshëm. Por realisht e pa që ishte për të më të mirën e gjithë gjës, kemi shtuar dhe kemi eliminuar element normalisht pa e cënuar dhe pa e prekur skenarin, duke menduar që në fillimet e saj e shija pak të vështirë që të fusnim dialog, pra ndaj edhe unë isha plotësisht dakord me sa tha Matia, si që do ishte shumë mirë, edhe nga ana regjizoriale për të pasur një risile, themi që kote fundit ka humbur, por edhe nga ana tjetër që e shihet më të vështirë për të pasur dialog, edhe më të vështirë për të përzjedur fëmijët, sepse janë etapat të ndryshme të rritjes, po themi të dy vajzave, por që në fakt fillojnë që nga etapa e lindjes, që janë të sapo lindur bebat, etapa e mosgaboj 8 vjeçarve, 13 vjeçar, pjesa 20 vjeçar e më tepër pastaj. Gjithë rritja deri në... Po, gjithë rritja, po nëse bëhet fjalë për etapën e 8 vjeçarve edhe 13 vjeçarve, ishte pak problem se sa të mirë do ishin ata për të komunikuar. Dhe duke qenë se e gjithë gjëja, le të themi u bë në thonjza vullnetarisht për të ardhur në ndihmë të tyre, nuk po kërkonim në fakt aktor profesionist, të cilit do duheshin të pagueshin për këtë gjë dhe të na dilnin si themi jashtë linje. Më mirë me njerëz real dhe të cilët u vetë ofruan me shumë kënaqësi dhe e bën më së miri punën. Kështu që mbeta e kënaqur në fund. Kjo është e rëndësishme. Më falë që të ndërpres. Të lutem. Do e harrojmë pasaj. Okej. Gjithmonë më ndërpres në fakt, nuk është se më bën përshtypje. Nuk e ka vetëm me ty, e ka me të gjithë. Okej. Kam tipin ashtu. Jo, doja të pjesa e stafit normalisht, e folim që do arrojmë dhe ta themu që do kishim arrur. Okej. Jo, doja un stafin tim, ti stafin tënd. Po, do t'i falenderosh. Ti përshëndesesh. Jo, falenderim, nuk do të them falenderim, nuk është thjesht falenderim. Ai mendon se e kam për detyrë gjithsesi, ha. Jo, ideja është e tillë që un realisht nuk bëj asnjëherë gjë pa staf. Po çfarë thotë? Dhe Eralda në atë moment ishte pjesë e stafit të setit, jo imi, unë që Eralda ime pjesë e stafit. Pa tjetër. Dhe normalisht,
ku ka gjërime që janë të tilla dhe ka një staf vogël, të gjithë mundohen të shpërndahen, të marrin përsipër disa punë, nuk marrin vetëm një. Dhe kjo në film, më ndonë ti si njëri televizion e do të dish sa vështirë është që është një set. Ne kalum në tre ditët që ishin bomb, duke qenë se kishim bënim si shtatë alda me shumë fëmijë njerëz si fillim. Dhe me shumë situata që mund të ktheheshin pa këndshë. Stafi, jo, thjesht doja të thoja që pjesa e mbështetjes që pata nga si ide, domethënë, dhe si proces xhirimi dhe oraret që shkon, e kishim lënë 11 me 1 çdo ditë xhirimin, sepse gjithë kishim problemet. Reale njëkohësisht ka dhe biznesin, ka dhe fëmijët. Po. Shkum në orar si asnjëherë tjetër. Kjo ishte, domethënë, çudia më e madhe sepse nuk kemi arrit asnjëherë të jemi në orar fiks. Në asnjë lloj xhirimit. Pra po thua që jeni ka qenë gjithçka ka shkuar vaj gjithçka. Dhe realisht po them nuk jam unë, nuk është Erale se ne po dalim që po flasim nga që jemi në brendësi. Nuk ka problem. Shikoj se e kam 26. Dhe më harxove 1 minutë me gjithë diskurs ka që të marr. Po duhet patjetër. Kam një pyetje shumë shkurt nga përfundimi i këtij filmi, pasi keni parë, keni realizuar, keni lexuar skenarin, pra është përfunduar, është vënë kapak. Po e them kështu, me këtë lloj metafore, ky film, si e shikoni, sot a shikoni ndryshe komunitetin egjiptian pas bërjes së këtij filmi? Unë mendoj që gjithsesi, pavarësisht se ky film u bë për komunitetin egjiptian dhe atë rom, pavarësisht se edhe thirrja në fillim për pjesëmarrjen e aktorëve të vegjël apo qoftë atyre pak më të rritur, ishte ne synonim që të kishim këtë target group, pavarësisht të gjithave, për fat të keq, ishte target grupi që mungonte. Pra, edhe pse po realizoi për ata, prap le të themi ata deri diku e ndjejnë atë paragjykimin dhe për fat të keq, po. Për fat të keq e ndjejnë sepse e kuptojnë shumë mirë që është masa e gjërë, le të themi që i sheh ndryshe nga pjesa tjetër që po mundohet të bëj diçka. E kuptoj. Matias? Unë do thoja këtë tjetrën që si për mu, si për Raldën edhe për shumë njerëz që ne njohim edhe dua ta bëj dhe thirrje në thojza, ka shumë njerëz si ne që nuk ka rëndësi a je femër, a je mashkull, a je me pigment, nuk je me pigment, apo etnia, apo çdo lloj gjë që mund mendosh që mund të jetë. Qofse nuk ka radikalizëm brenda që sjell në dhun sharje, ofendime të tjera të tjera. Qofse s'ka radikalizëm, për ne nuk ka rëndësi, mund të jesh shoku jon, mund të jemi në punë bashkë, domethënë nuk ka asnjë lloj gjë që na ndalon të punojmë apo të rrim bashkë, se është një nga këto etiketimet që thash unë. Këto janë etiketimet të krijuara në fillim për shkak të kohës që kemi pasjetuar, tani po rikthehen prapë prej social media, prej në si fillim adoleshencë, po kalon nga social media në media kombëtare dhe po kalon dhe muhabet e kafe dhe në shtëpi. Mes nesh, kur them etiketimi jo vetëm për këtë, po shumë gjëra ndryshme. Më lejoni t'ju komplimentoj dhe t'ju uroj shumë suksese edhe t'ju komplimentoj për projektin që keni bërë. Dhe faleminderit shumë që ishit sot në program. U kënaqja shumë që ju kisha dhe që njoha publikun që më ndjek me një nismë kaq të bukur, e kaq të veçantë edhe kaq antidiskriminuese ndaj një komuniteti i cili është shumë i rëndësishëm në Shqipëri dhe veç kësaj kontribuon. Kontribuon dhe çuditërisht paraqykohet shumë. Kështu që faleminderit shumë që ishit. Ishte kënaqësi, shumë faleminderit. Do shkojmë në publicitet, do rikthehemi vetëm pas pak, do të jemi në pjesën e fundit të programit.